Der Film «Dua të shpreh», një njohjen ti me matë thellë për ju, ndjekësit e dashur të Radio Marisë e Kosovës, jemi të privilegjum me pas një audiencë për kushtume dhe mbështetëse si ju, cilët bënit mundur çdo ditë që zoni i krishten mund të gjunë në shtëpit tuja. Radio Maria Kosovës ka kalu një rrugë gjatë dhe të mbushur me sfida, por dhe me suksese mund themi, dhe kjo është fal pjesëmarrjes dhe mbështetjes suaj të vazhdueshme. Vërtet mund të them që keni qenë fryma e këtij projekti, duke e bën ato jo vetëm një stacion radiofonik, por një bashkësi që i ndan vlerat dhe mesazhet e krishtera. Historia e Radio Marisë është një ngjarje jashtëzakonshme dhe e veçantë. Nisun nga një ide e thjeshtë, stacioni ynë është rritë dhe ka ndikuar jetën e shumë njerëzve. Kjo nuk është e arritur vetëm përmes zonit fuqishëm të transmetuar, por edhe përmes lidhjes ngushtë me ju, audiencën tonë të shtrejtë. Djekësi ta një shembli maj mirë i forcës së bashkëpunimit. Për çdo herë që kemi organizu evenimente, ngjarje, ju keni qenë aty duke sjell energji dhe emocion pozitiv. Për mes komenteve, për shtypjeve dhe pjesëmarjes aktive, keni kontribu në kriimin e një atmosferet ngroht dhe frymzuse në Radio Marine Kosovës. Mështetja juaj ka ndjek qëto hapë suksesit ton, ju keni qenë stimulusi i projekteve tona, duke na ullheq drejt kriimit programeve matë mira dhe matë përshtatshme për ju. Kujdesi dhe përkushtimi juaj janë thelbi i çdo përpjekje tonë për mesjell një za të fort dhe frymzus në shtëpi tuja. Me një zemër të plot, falenderoj çdo ndjekës, çdo dëgjues, edhe shikues, që ka bërë të mundun këtë udhtim të mrekullueshëm. Ndjenjat tona për ju janë vërtet të përzemërta. Këtë mund ta them edhe në emër të stafit të Radio Marisë Kosovës. Dhe shpresojmë që ky bashkëpunim i bekuar me vazhduë edhe në të ardhmen. Që dal nga dal po e përmbyllim këtë vit jubilar për Radio Marinë e Kosovës, 10 vjetorin e saj, si që po e tregon edhe kjo emblema këtu prapa, që ishte ky vit mjaft intenziv dhe më vjen mirë që ka sjell edhe frytet mira. Me 29 janar do të falenderojmë Zotin për këtë vit dhe do t'i kërkojmë Zojës Cënagore, Zojës Letnicës, pajtorës Radio Marisë sonë, me vazhdu me ndërmjetësue për ne të biri sa e Zoti ynë, Jezu Krishti. Planu ynë për të ardhmen është i mbushur me entuziazm dhe dëshirë për me sjell gjithë një programe ma të pasuna dhe ma frymzuese për ju. Ne shpresojmë që me vazhdu me qenë një pjesë e këti rrugtimi dhe ju me nda me ne gjdo moment të bukur, por edhe sfidusë. Në emër të ekipit, të stafit të Radio Marisë Kosovës, ju falenderojmë sërish për mbështetjen dhe ndihmën tuaj, edhe atë ndihmë financiare që jeni duke e dhënë, që është e paqmueshme. Bashkë me ju, ne vazhdojmë me shpërnda dritën e ungjillit dhe me përcjell zanin e Krishtit, zanin e Zojës, në çdo kodër dhe luginë të jetës suaj. Me respekt dhe mirë njohje, Don Shtjefën Dotës, drejtori i programit të Radio Marisë Kosovës.